Si e gjykoni nismën e parlamentit të ri për shkarkimin e presidentit Meta? Unë jam gjeni, jam sok me Zotin dhe Perëndin. Unë do i duk të gjithë. Do i duk është gjithë? Po, rrëtë parë e diramën. Edhe pak, bëta, ka mundësi, ka mundësi. U, dërzo. Jam saktu nga Perëndia. Me. Si do i shduk? Si do i shduk? I shduk Perëndia. Që këtove ti? Po i lërmetë? Që do dhe më? Po i më punë? Unë kam vizion me botën e re. Motër, Shqipëria dhe botën me të ri, dhe s'ka rrugë tjetër. Unë do më poshtë dhe Amerikën. Dhe botën me të ri. Po, edhe botën. Ose do shduke në gjithë. Dhe rrugë e. Ali një mendim do më japësh. Je pro që parlamentri ta eshi metën apo kundër? Që dote, më kështë, të hegjë më që dote. Për nuk e i zote, më të dhe rejmi i shumë, për nuk ka vizion. Më ndoni që të bojë mresa më parë, që të do jetë a bukur. Për ndryshe, do zhurin si familje, do qaj toka, do vizjarë, do vizjë gjenetin, më rrë. Më thëmë po të bëhesht i mbretën, do shpëtojmë. Për pika ishpa dhe këte, unë nuk bujë për postë. E para, do zhukë armët, kjo, e para kjo. E një qëbani është këtë ministrë. E një qëbani? Po e kanë saktu para 5 vjetë atë e unë. E kanë njëftu atë e unë, o në djenije. Pa kanë si kanë. Pra do kemi një kërë ministrë femër, që të vendin tim bretë. Po, po, në gjithë botën. Edhe botë femër, edhe Amerika. Po përse zjo dhe një qëbani? Se, ma ka saktu për ndija si për. Ma ka saktu për ndija si për. Po ka një e si për. Ka një e si për. Nuk, për Këto është katastrofë. Këto është katastrofë. Shumë rapa. Do më punë shumë akoma. Vetëm rrenjët, me eliminu rrenjët. Dekët dalin prapë, pas të eliminu rrenjët, dhe dalin gjithë nuk shumë problem të këtë. Problem të këtë Shqipëri. Kam 30 sa vjetë që kam mikë. Po problemi është që Shqipëri në dhenë për Tiranë, po Tiranës jam puro Tiranës. Po është gjina. Është katastrofë. E keqë për shumë. Po së kapë rrenjët. Rrenjët e korupcionit. Është një gjithë. Janë rrenjët kryesorë, a është një ushtarë. A kush e komandonë atë. Pa ne temë që mos u lëndë fare me këto, vetëm keni shtet juve, mbarësie. Pa këta, ne do jemi dhe 20 e ca vjetë më mbra. Po të kesh ke ligjim, pse jo? Po të kesh ke kushtetut, në qa i përmata a i, po të kesh ke pse jo, shdo njeri duhet marë ndëshkim. Shdo njeri. Nuk e fillu edhe nga unë, po e bana i gjithë që shkanë, shke ligjën, merë në dëshkim. Shka gjithë tjetër. Këtë vendosën presidentë? Ah, ka shumë intelektual për presidentë për të uvu. Ka shumë. Për shemë, të shi duhet në menu se cilë mund vejtë. Ka shumë. Unë mendoj ka shumë nga shkenca, nga artje, nga kultura, ka shumë njësë, sidomos akademi ka shumë, njësë të shkolluar, ka shumë. Mendoj se nga politika nuk duhet zgjidhet, mendoj. Vendimi parlamentit është shumë i drejt, edhe të hiqet presidenti, të hiqet presidenti dhe të vëmë njërës më të mirë se sa Ilir Meta. Për shumë, në një kjo është amon, si që ka qënë, ish presidenti Bamir Topi, aji Bujan Isani këta. Po, edhe, dhe me ka njerës ose ka njerës shumë të mi që mund të bëjnë rolin e presidentit. Është vendimi nga buar shumë. Do hidhet poshtë nga gjykata kushtetuese. Se? Është i pa drejtë. Është krejtësisht i pa drejtë. Janë shkelje që nuk justifikojnë shkarkimin. Unë për shembull si qytetar i Republikës, edhe pse Meta ka thënë atë ditë që merrni përgatitur një të merrni ato dra prej në kodin ato. Unë nuk është se unë zita për të bërë një akt aty. Unë i kam mentën kokën, jam njeri, a kupton? Ai pse të tjerë janë përgatitur? Nështë ajo, për tjerë po. Nuk është. Shiko, ai ka thënë për të mbrojtur votën.
jo për ta vjedhur votën ose për ta tjetërsuar, për të mbrojtur votën edhe për ta mbrojtur votën është e drejtë që ta thotë, nëse shifet që situata kërkon që ti bëhet popullit një apel i tillë. Të mbroni votën, domethënë me çfarë do lloj mjeti, është justifikueshme që ta thotë. Në pikpamjen tim, un kam jetuar shumë vite jashtë dhe nuk e shoh si skandal këtë, duke pas parasysh çfarë rrethanash e ka thënë. Ai nuk e ka thënë situatë normale. Se po të ishte situatë normale, krejt ndryshe, nuk është justifikueshme. Në situatën që ishim, këtu është bërë masakrë, e dinë të gjithë, masakrë elektorale, edhe ishte e pritshme që të thuhej nga dikush një fjalë e tillë. Nuk na thanë këta drejtuesit e partive politike në një farë forme, në atë formë që e tha presidenti, por unë besoj që ka që justifikuar që ta thoshte. Pavarësisht se nuk boni në një efekt, se u pa rezultati, ishte rezultati dihej përpara, domethënë. Ata i kishin bën planet që ti blejnë gjitha. Nga koment, nuk e di të që do të njofë këto ligjet, që do njofë është ligjet, që i takon apo si takon për ta heqë. Nuk e kam ide. Derta që unë njofë president, njofë dhe parlamenti që i ka dalë tani, që akoma është në proces të reformimit me zgjedhjet e reja, nuk mund të komentoj. E gjikoj si një veprim apo procedur të rregullt ligjore që ekziston përballë fakteve të akumuluara dhe të shprehura qartë nga institucioni e nga presidenti që meritojnë të shqirtohen konform ligjeve dhe kushtetutës dhe nëse ka pajisi apo përmbajtje anti-ligjore apo kundër kushtetutës, të jepet verdikti përkatës. Nuk e... Mendon se ka shkelur ligjin? Jo, nuk mund të arrij në konkluzionin unë që të them se ka shkelur ligjin, por disa deklarime, disa opinione të dhëna që qarkullojnë në mjedisin shoqëror, përbëjnë shkeljet caktuara të etikës, ndoshta arrin apo jo në cakun ligjor si konflikt me të, këtës mund të arri komisioni ngritur dhe organet përkatëse ligjore kushtetuese që kanë të agrën e analizës juridike. Bare të shqipë si do shkoj kjo punë, e këpëta? Po me ato që ka thonë, e ka të prullë, si me thonë, sensin e qytetarisë edhe në sensin politikë, ku ka ka gjinë. Ka kalu jashtë cakut njërzorë për ministrë. Shumë të drejtë, të bëhe sa më shpesh shkarkimi ati. Falimderi, për e ka mush kupën. Ka bërë? Të gjithë s'ka lonë gjohë pa bo. Të territoj ty e mu gjithë, mojnë s'furka të vrasë një tjetër. Në regullë, bofshtë të mirë këta.